Shefi i policisë në Teheran, Hosein Rahimi, ka thënë se vdekja e një gruaje gjatë kohës që ajo ishte në qeli e ndaluar, ka qenë aksident fatkeq që nuk dëshiron të përsëritet. Mahsa Amini, 22 vjeçare, ra në koma javën e kaluar disa orë pasi policia e moralit e ndaloi atë në ndyshimet se kishte shkelur rregullat për vendosjen e hijabit. Dëshmitarët kanë akuzuar policinë se e kanë rrahur atë, por Rahimi ka mohuar akuzat. Vdekja e saj ka nxitur protesta në Teheran dhe në perëndim të vendit, ku dy persona është raportuar të jenë vrarë në përleshjet me policinë ditën e hënë. Në disa video të publikuara në rrjetet sociale, janë parë disa njerëz duke qelluar me gur dhe më pas duke u larguar pas të shtënave me armë zjarri. Në disa pamje të tjera janë shfaqur protestuesit në Teheran dhe disa gra që kanë hequr shamit e kokës duke thirrur vdekje diktatorit. Një shprehje kjo e përdorur për liderin suprem Ayatollah Ali Khamenei. Amini, kurde etnike nga qyteti perëndimor Saqez në provincën e Kurdistanit, vdiq të premte në spital pas 3 ditëve në koma. Ministria e Brendshme tha se Amini duket se kishte pasur probleme shëndetësore në të kaluarën. Megjithatë, baba i viktimës u tha mediave se vajza e tij ishte e shëndetshme dhe pa probleme shëndetësore. Vdekja e vajzës ka shtuar kritikat ndaj policisë të moralit në Iran, që së fundi ka nisur një fushat kundër veshjeve jo të përshtatshme.